Digitalp ka prezentuar Bang Bang Show me një koncert nga yjet e The Voice Kids në ambientet e parkut pranë liçenit artificial. 18 fëmijë të përzgjedhur nga netët live të edicionit të dytë dhe të tretë të The Voice Kids, si dhe zërat më të mirë e karakteret më të spikatur, kanë interpretuar live për fëmijët. Ky koncert është shoqëruar edhe me performanca nga artistët e cirkut dhe personazhet më të dashur të filmave të animuar, lojra dhe shumë surpriza nga Digitalp për të gjithë fëmijët pjesëmarrës në këtë fest. Ndërkohë, Digitalp vazhdon festimet me rastin e 15 vjetorit dhe këtë herë e gjithë vëmendja është përqendruar tek fëmijët. Nga ana tjetër, platforma televizive më e dashur e të gjithë shqiptarëve ju kujton se ka të tjera surpriza për fëmijët e lindur më 15 korrik 2004, të cilët mbushin këtë vit 15 vjeç. Ajsa Digitalp. Gjithçka duhet të bëni është të plotësoni formularin në faqen zyrtare të internetit të Digitalp.